Pa dyshim se gjitha, domthonë, ibadetet, adhurimet në islam, këte edhe e synojnë. Nëse vërtet namazi ynë, zekati ynë, haxhi ynë, agjerimi jonë, nuk na ngrit neve në aspektin pra moral, nëse ai nuk na avancon neve, nëse ai nuk na ndryshon në aspektin pozitiv, ai mund të mbetet vetëm një lloj domthonë edhe te namazi ramje dhe ngritje, aktiviteti fizik. Po, edhe te agjerimi për atë edhe jo rastisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam neve ne ka tërheq vërtetën dhe ka thonë se ai që nuk i den fjalët e kota, bisedat boshe, vepruarit sipas tyre, le ta dinë se Zoti nuk ka nevojë që ai ta lën ngrënien edhe pirjen e tij. Sepse qëllimi i agjerimit pra nuk është vetëm abstenimi nga ngrënia edhe pirja, edhe të ta shohim se sa po duron njëri pa ngrënë pa pirë. Po qëllimi i agjerimit atje në surën El-Baqara Allahu njofton pra edhe thot la'allakum tattaqun që ju të avanconi pra në devotshmëri, që ju të avanconi në aspektin e karakterit, të sjelljes, domethënë tyuj. Nëse këtë nuk e bën agjerimi, atëherë vërtet ai agjerim mund të të mbetë hat gjashtë çysh edhe në tjetrin hadith që pejgamberi ka thonë, sa nga agjerusit nuk kanë pranë nga agjerimi i tyre pos durim nga ngrënia dhe pirja. Nuk kanë sepse ata nuk e kanë kuptuar se pse agjerojnë.